Rreth 130 fëmijë të shtresave në nevojë në Pogradec marrin shërbim pranë qendrës multifunksionale. Fëmijëve u ofrohen nevojat bazike si arsimi, ushqim, lojra argëtuese dhe kurse të ndryshme për të fituar një profesion. Nëpërmjet bashkëpunimit me Bashkinë Pogradec, kjo qendër merr nga shërbimi social fëmijët në nevojë dhe ju ofron atyre mundësinë për të rritur dhe jetuar si moshatarët e tjerë. Lena është një vajzë nga Gjermania e cila punon si vullnetare pranë kësaj qendre dhe tregon se merr kënaqësi të madhe nga puna me këta fëmijë. Jam që në gush këtu. Është një ndjesisht shumë e mirë. Të gjithë njerëzit janë treguar shumë të sjellshëm dhe të mirë. Është një gjë shumë e bukur të punosh me këta fëmijë, sepse unë shoh çdo ditë se sa të lumtur ata janë. Do të qëndroj këtu si vullnetare për një vit. Edhe vetë prindrit shprehin të kënaqur me shërbimin që fëmijët e tyre marrin gjatë ditës. Jemi shumë të kënaqur sepse dhe fëmijët e mi unë te kjo shkollë kam sjellë. Dhe kanë dalë mirë me sukses dhe gjithashtu janë dhe kënaqur tani me besën time që sjell një kësh në kjo shkollë. Tu a drekën më ngjezin, jemi të kënaqur. Mësuesët të gjithë i falenderoj sepse bëjnë një punë shumë të mirë. Kushtet dhe shërbimi që marrin fëmijët pranë kësaj qendre i ndihmon ata të kalojnë një ditë aktive dhe të marrin një uri të vlefshme për të ardhmen e tyre.